Ky është horoskopi për ditën e sotme këtu në GotaNews. Dashi, tani për tani, reputacioni juaj mund të jetë shqetësimi juaj kryesor, por nuk mund të harrosh atë që është me të vërtetë e rëndësishme. Pa marrë parasysh se çfarë, ju nuk duhet të bëni diçka vetëm, sepse ju bën të dukeni mirë në sytë të tjerëve. Demi, një udhëtim mjaft zbavitës parashikohet të ndodhë për disa prej të lindërve në shenjën tuaj. Filloni të planifikoni se si do ta shpenzoni secilën ditë gjatë këtij udhëtimi. Do të mund të shihni gjërat nga një perspektivë krejtëre në këtë udhëtim dhe do të fitoni një kuptim më të thellë për disa çështje të rëndësishme. Binjakët, përpjekja për të ndihmuar dikë të jetë më i lumtur është një ndërmarrje jashtëzakonisht e vështirë dhe një rrezik i madh. Ndonjëherë ju thjesht duhet i lejoni njerëzit të jetojnë në mënyrën që ata zgjedhin të jetojnë. Gaforia. Energjia juaj fizike do të lëkundet në mënyrë të paparashikueshme sot, por kjo nuk do të ndikojë negativisht në mprehtësinë tuaj mendore. Do të shihni diçka shumë interesante në zhvillim, ndërsa njerëzit e tjerë nuk janë të vetëdijshëm për këtë. Luan. Do të bëhet jashtëzakonisht e lehtë të merreni me sjelljen irrituese të disa njerëzve ditën e sotme, sapo të kuptoni se kjo është e gjitha një lojë dhe disa njerëz nuk janë aq të mirë për ta luajtur atë. Arroganca e tyre nuk është një shenjë se ata e dinë se për çfarë po flasin. Përkundrazi. Virgjëresha, dikush pranë jush po përballet me konfuzion. Ju mund të dëshironi të ndihmoni në zgjidhjen e dilemës së këtij personi, por kontributi juaj mund të shihet si diçka kritike në vend të konstruktivitetit, sado e ndjeshëm që përpiqeni të jeni. Pra, mbani distancën tuaj dhe përfshihuni vetëm nëse ju kërkohet në mënyrë specifike. Peshorja, prania e dikujt që do të shfaqet papritur në një aktivitet në grup mund të bëjë që të gjithë të ndjenë të çuditshëm në fillim, por ju duhet të mësoni me këtë. Të qenit mikpritës do të krijojë shumë më tepër harmoni në jetën tuaj. Në fushën e ndjenjave parashikohet diçka interesante. Akrepi, sot mënyra se si komunikoni me njerëzit e tjerë do të dëshmojë se sa përparim keni bërë në departamentin e ruajtjes së qetësisë. Do të duhet të mbani gojën kur dikush të përpiqet t'ju shkaktojë nervozizëm. Shigjetari, kënaqeni më shumë me muzikën dhe me artin ditën e sotme. Arti vizual do të stimulojë edhe mendjen tuaj, kështu që bëni ndonjë vizitë në një muze apo në një galeri arti. Edhe udhëtimet do t'ju bëjnë që të ndjeni mjaft mirë. Pritjapi, mënyra se si do ta trajtoni një konflikt do të jetë një arritje e madhe. Duket sikur më në fund do të mësoni të qëndroni me këmbë në tokë. Në çështjet e dashurisë do të keni nevojë për një nxitje të re. Ujori, energjia juaj mendore dhe energjia juaj fizike nuk janë në sinkronizim sot dhe do t'ju duhet të përshtateni që të ruani sa më shumë harmoninë. Fatmirësisht, shumë njerëz të afërt me ju sot janë gati të qetësojnë gjendjen tuaj ose t'ju japin një nxitje energjie kur ju keni nevojë për të. Peshi, bashkëpunëtorët tuaj më të dobishëm janë në një humor jashtëzakonisht të mirë kohët e fundit. Në jetën tuaj personale do të jesh ai që ndjen nevojën për të ndihmuar njerëzit. Një mik mund të ketë nevojë për ndihmë në një ditë veçanërisht me tensione.